jashtëm Kosovë, zgjidhet presidenti i Republikës së Kosovës. Bashkimi Evropian shpreh shqetësimin për zgjedhjen e presidentit të Kosovës në një klim të tensionuar, duke cilësuar atë si të papranueshëm. Në një reagim të shkurtër të zyrës së përfaqësueses për politikë të jashtme Federica Mogherini, Brukseli shmang ngurimin për Thaçin, ndërsa kërkon dialog politik me Spanjën. Vendi i Kosovës zgjodhi Hashim Thaçin si president në një atmosferë shumë të tensionuar. Skenat të cilat kemi parë në këtë parlament janë vërtet shqetësuese. Aktet e dhunës të çdo forme janë të papranueshme nga askush. Retorika e tillë veçse ndan dhe bën dialogun politik edhe më të vështirë. Ne presim nga liderët e partive politike në Kosovë të veprojnë me përgjegjshmëri dhe shmangin tensionet. Qëndrim pasoi atë ambasadorit të BE-s në Prishtinë Zbogar, i cili kërkoi shmangje të dhunës dhe bisedime me Spalvë. Më jashtëpër ka qenë ambasadori amerikan, që tha se mbështet dialogun në institucione, ndërsa dënoi dhunën me gaze bomba molotov nga ana e deputetëve opozitarë.